Një javë që ka prodhuar gola, një javë e cila ka vendosur disa prej verdikteve të kategorisë parë për sezonin 2021-2022. Zyrtarisht ekipi i Bylisit rikthehet në kategorinë superiore. Matematikisht, skuadra e Jeton Beqirit ka siguruar rikthimin e elitën e futbollit shqiptar. Vora, Maliqi dhe Shkumbini janë tre skuadra që zbresin një kategori më poshtë. Verdiktet përfundimtare do t'i mësojmë në javët në vijim. Mbeten edhe tre javë për të përcaktuar se si do të rrjedhin gjëra dhe si do të përfundojnë përsa i përket këtij edicioni në kategorinë e parë të futbollit. Kemi shumë për të diskutuar sot, pasi ka patur ngjarje, ka patur zhvillime në kategorinë e parë të futbollit. Miqtë dhe hëna sportive, mirë se vini në këtë emision të sotëm, ku në studio do të kemi trajnerin kryesues, atë që ngjiti Bylisin në kategorinë superiore, mirëmbrëma Jeton Beqiri. Mirëmbrëma. Më të qetë tani apo nuk ka përfunduar ende? Besoj që jemi pak më të qetë, por asgjë nuk ka përfunduar për shkak se luan edhe tre ndeshje deri në përfundim të kampionatit. Synimi jon është, domethënë, ta përfundojmë si kampion dhe akoma matematikisht na duhen edhe ca pikë për përfunduar. Mirë, do të flasim gjatë për skuadrën e Bylisit në një sezon që është konsideruar i suksesshëm për skuadrën e presidentit Kaplane. Specialisti i studios tonë, Mirëmbrëm Alton Marini. Përshëndetje, Mirëmbrëm. Jemi njohur me katër verdiktet të këtij kampionati, deri diku të pritshme. Në opinionin tim janë verdikte të pritshme, më bëhet qefi që kemi këtu trajnerin që ka siguruar matematikisht ngjitjen, por edhe një nga trajnerët e tjerë që do ta zbulojmë pak më vonë që i ka dhënë tonin kampionatit. Vazhdojmë të kemi një mesatare shumë të mirë golash dhe në këtë javë, kjo do të thotë që kategoria parë me gjithë problematikat edhe luftën e forcë sportive vazhdojnë të ngrejtë interesante. Në studio, Artan Mërgjyshi, larguar nga skuadra e Korabit pak ditë më parë, sot për të folur për Korabin, por edhe për të gjithë kampionatin. Mirëmbrëma Mërgjyshi. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mbeten tre javë, si një profesionist, si një njëri që e një shumë mirë këtë kategori. Sa mund të ndikoj verdiktet e deri tanishme, sa mund të ndikoj në pjesën tjetër të garës? Shumë skuadra tashmë kanë dalë nga objektivi. Është e hapur, është play-offi dhe play-outi që i mban në lojë shumë skuadra, por duke qenë si shtatë edhe ju që Bylisi ka siguruar matematikisht tani edhe titullin, dhe tre skuadra kanë siguruar matematikisht të rënjen, kjo mund ndikoj pak të këto tre ndeshjet e fundit, por disa skuadrat mund të kenë favor këtë situatë, disa të tjera mund të kenë kundra, por gjithë këto janë verdiktet e kampionatit dhe them që në përgjithësi është bërë një kampionat i mirë, i luftuar dhe formula ka qenë e gjetur, pavarësisht se e morëm vesh me vonesë pak. Ndryshimin. Mirë. 27 shtator 2021. Artan Mërgjyshi ulur në këtë vend këtu, atëre kishte nisur punën dhe kishte bërë një start të mirë me skuadrën e Korabit. Ndjekim një pronocim, është shumë i shkurtër se çfarë ka thënë atë emision e më pas për ta pyetur për skuadrën e Korabit. Kemi arritur që të bëjmë një skuadër që do jetë e denjë dhe do jetë konkurruese për kreun e renditjes. Nuk premtojmë premtime të mëdha se do të jemi patjetër në superiore, por e dim forcën tonë, e dim mundësitë tonë, e dim kapacitetin tonë, jemi ndërgjegjshëm. Kjo ka qenë deklarata Artan Mërgjyshit pikërisht në 27 shtator të vitit 2021. Besoj gjithçka e qartë. Nga ajo që ju keni deklaruar në atë emision, duket se gjithçka ishte brenda pritshmërive të Korabit. Çfarë ndodhi? Faleminderit që e gjetur këtë, por gjithsesi nuk e di, unë më vjen keq që shkoi situata kështu. Mendoj që ishte një veprim i nxituar dhe indikuar i drejtuesve, por gjithsesi duke qenë pjesë e sportit për kaq vite, kemi kryer eksperiencë e nevojshme dhe arrim ti marrim me sportivitet edhe vendimet dhe shkarkimet, i quajmë pjesë e lojës, janë pjesë e punës sonë. Por nga ana tjetër dua të falenderoj, pra nuk jam nga ato trajnerë që hedh poshtë atë që kam punuar dhe kam bashkëpunuar me klubin e Korabit. Kam gjetur një bashkëpunim, mund të them, të shkëlqyer, sidomos me administratorin zotin Femi Mziu. Kemi atje Korabi ka një ambient mirë për të punuar.
dhe jo pa qëllim në këto vite që është në drejtimin e Zotit Mziu, Korabi është nga ekipet pretendente të kategorisë parë, dhe kjo është një merit e klubit, sepse të krijon kushtet mira, duke krijuar një skuadër të denjë për të konkuruar, dhe pastaj është drejtimi dhe menaxhimi i stafit të teknik për të arritur rezultate pozitive, dhe trajnerët që kanë qenë përpara meje, qoftë Bubeqi, qoftë Dalipi, qoftë Cana i vitin e kaluar, që ashtu dhe unë kanë bërë rezultate pozitive dhe kjo është për merit thash edhe të klubit, por nuk e di thash veprimi ka qenë i nxituar. Unë ndoshta do të isha edhe sot trajner i Korabit, po ta kishim menaxhuar më mirë situatën post ndeshjes me Lushnjën, sepse të gjitha ato fjalë të mira që thash për klubin dhe për drejtosin, një gjë nuk bie ndesh, domethënë, sepse duhet kuptojnë që futbolli ka tre rezultate dhe ndonjëherë nuk shkon rezultati. Ne edhe kemi bërë 12 fitore në Peshkopi. Ishte i vetmi barazim. I vetmi barazim. A i më përbalë Lushnjës. Që qëlloj për arsyet që unë teknikisht ja shpjegova këto që po them këtu, ja kam thënë edhe drejt administratorit, ja kam thënë dhe skuadrës në një analizë teknike që kemi bërë, dhe i kam thënë që i kam përgëzuar lojtarët dhe nuk i kam thënë që nuk do të hiqë asnjë presje përgatitjes ndeshjes me Lushnjën. Është një ndeshje ku ne kemi prodhu, kemi krijuar 7-8 mundësi të mira për të shënuar gol, na është mohuar një penallti që edhe këtu në emisionin tuaj është vlerësuar si është tillë. Dhe terreni u rënduar shumë, sidomos pjesën e dytë që nuk lejonte më të luajë futboll, dhe duke ditur që Lushnja është një ekip që ka ndryshuar fytyrë në pjesën e dytë sezonit, dhe jo pa qëllim edhe këtë javë në fitore me Erzenin. Pra një kundërshtar shumë i vështirë, me shumë eksperiencë brenda, dhe një kundërshtar që priste, na hapi shumë vështirësi, dhe në një teren shumë vështirë, që skuadra jonë ka vështirësi që nuk shprehet mirë në teren vështira, dhe këto janë arsyet që shkum ke ky barazim. Ato nuk e pranonin dot barazimin, u bën një situatë që nuk u menaxhuam mirë, sepse situata mas ndeshjes ka qenë ditë ashtu, ka kaluar pa probleme, djela po ashtu, ditë në hënë unë kam qenë, ka pasur një takim me stafin teknik, ku kemi pasur dhe disa divergjenca për mënyrën e lojës, por gjithsesi ato janë brenda stafit dhe janë pranueshme. Kam vazhduar seancën stërvitore, ditë në martë kam shkuar prapë në stërvitje, është bërë një analizë që i përmujsh dhe pa kuptim, i thash drejtuesve që nëse keni një problem mund ta zgjidhim ne si staf vetë pa përfshirë dhe skuadrën. Gjithsesi, këto gjëra që ndodhen, thash, po të ishte menaxhuar më mirë ajo situatë, mas ditën e martë, domethënë, është bën një debat që shohin në ndërprerjen e bashkëpunimit ton. Unë gjithsesi thash e falenderoj Korabin për bashkëpunimin, i uroj suksese dhe skuadrës që kam urur dha ditë mas ndeshjes, i uroj suksese. Kemi bën një kampionat relativisht mirë, çdo skuadër ka ato ulit e ngritjet e saj. 4 humbje kemi bërë ne, 4 ka bërë Bylisi, 4 ka bërë dhe Erzeni, Erzeni ka bërë 5 bashkë me humbjen e Lushnjës. Pra, diferencat teknike ndërmjet, po marrim vetëm 3 kryesuset, nuk kanë qenë shumë të mëdha. Mund të themi teknikisht kemi qenë 50 me 50 paktën me Erzeni. Atë dhe ke fituar me skuadrat kryesuese në shtëpi. Nuk është se ishim vend parë dhe vend dytë dhe shkuam vend tretë, por në gjithë kampionatin kemi qenë vend tretë dhe kemi ndjekur, kemi vërtet diferencën deri në një pikë, por do të flasim edhe për Korabin e këtij momenti, pasi Korabi vjen pas një tjetër barazimi. Marini, shkurti mirë se do të kalojmë tek shifrat. Jemi më qartë tashmë për gjithë atë pasqyrë që i bëri situatës Mërgjyshi, dhe ndoshta ke një opinion tonë. Jam i qartë dhe për posa atyre shkëmbimeve të mesajëve apo të informacionit që këneve kishim jo zyrtarë, flasim gjithmonë në raportet misore, sot doli e vërteta edhe pse Mërgjyshi të regon, le themi, edukatën e ti, pranimin e kulturës sportive që është e vështirë në Shqipëri, dhe kjo është një akt për të përgëzuar, sepse sido që tjetë puna me një ndarje të tillë të pa kuptim, da i përsëri besoj tha fjalët më të mira për drejtuesit e klubit edhe për ambientin e Korabit. Kjo do të jetë një sinjal alarmi për të gjithë trajnerët apo drejtuesit në Shqipëri që të mësohen me kulturën e pranimit të gjërave pozitive, po dhe të falënderimit për momentet që kanë kaluar së bashku, sepse në fund fundit tregu është i vogël dhe rrethi është aq i mbyllur sa mund të takoj përsëri një ditë tjetër që të hapen dyert përsëri në ambientin ku ke qenë. Vërtetës duhet të themi që edhe nga
drejtues i klubit, ka marrë falendrimet për punën e bërë dhe më qenë korrekt, me qenë duket ferme që ato nuk darje, janë. Duket një ndarje me mirë kuptim me Spalve, se cili në këto momente vazhdon rrugën e ti. Beqiri, për para se të kalojmë tek Bylisi, për të folur gjatë, doja të pyesja pak për kampionatin e kategorisë parë. Nuk kishe qenë herë tjetër pjesë në drejtim të një skuadre kategorisë parë, ndoshta Superligën e një më mirë në Shqipëri. Çfarë ambienti gjetet dhe çfarë futbolli gjetet në kategorinë e parë? Domethënë ishte diçka e pa eksploruar, domethënë nuk kisha shumë informacion sa i përket skuadrave, për shkak se ne gjithë e dim superioren, superiori është një kampionat më i ndjekur dhe kemi më shumë informacione. Për hir të vërtetës, vitet e kaluara kam ndjekur ca ndeshje që jepeshin zakonisht në televizion dhe kisha një informacion, po megjithatë kur ballafaqohesh në mënyrë të drejtë për drejt i shef edhe problemet, edhe të mirat, edhe të këqijat e kampionatit, mendimi im është që ka shumë futbollist cilësor në kategorinë e parë, veçanërisht futbollist moshës së re, që e tregojnë momentin që transferohen, domethënë në Superligë dhe me shumë sukses luajnë. Kemi futbollist të Apollonisë, domethënë që shoh tek Egnatia ka bërë shumë ndeshje si titullar, ishte Andi Hadroi në pjesën e parë të kampionatit tek ne, tani është lojtar standard i Partizanit dhe shumë të futbollistë tjerë. Domethënë kategoria e parë është një prodhues shumë i mirë. Një hambar talentesh. Një prodhues shumë i mirë. Marini. Ka ca pengesa të vogla që ju çdo javë kam ndjekur që i bisedoni, veçanërisht pengesa të infrastrukturës të fushave, ku fushat, domethënë, jo se vetëm penalizojnë skuadrat cilësore, por penalizojnë edhe futbollistët të cilët janë më cilësorë dhe kanë nevojë për një fushë të mirë që të shfaqin gjithë talentin e vetë që kanë. Mirë, shifrat e javës 27 kanë qenë këto përballje. Korabia Polonia 0-0, Pogadesi Shkumbini 6-0, Turbina Malihi 1-0, Bylis Tërbuni 3-0, 3-3, Beslidhja për Ball Tomorit, Besa Butrinti 1-1, Bureli Vora 1-0 dhe Lushnja Erzeni 1-0. Bylisi me 63 pikë siguron kategorinë superiore, por ende nuk është pallur kampion pasi matematika e mban Erzeni në lojë me 58 pikë në vendin e dytë për të qenë edhe skuadra shijaka se pikërisht kampione e kësaj kategorie. Korabi 53 pikë në vendin e tretë, 45 pikë për Apollonin, Tomori 43, Tërbuni 41, 38 pikë për Burelin, Besa 37, Beslidhja 36, Lushnja 35, Turbina 34, Pogradeci 31, Butrinti 28 pikë në vendin e 13. Vora dhe Maliqi në kuotën e 20 pikëve, së bashku me Shkumbinin e vendit fundit në kuotën e 18 pikëve, janë skuadrat që zbresin një kategori më poshtë. Këto janë verdiktet në këtë moment të kampionatit. Momenti për të parë se çfarë ka ndodhur në takimet e skuadrave kryesuese. Fitoren e pastër të Bylisit me rezultatin 3-0 përballë Tërbunit, barazimin mes skuadrave të Korabit dhe Apollonisë, ka padur një moment të diskutueshëm për një gol të anulluar të skuadrës Firake. Gjithashtu fitoren e Lushnjës përballë Erzenit në shtëpi me rezultatin 1-0, por do të ndjekim edhe atë barazim 3-3 mes Beslidhjes dhe Tomorit. Erkan Çutra na sjell kronikat më pas për të vijuar diskutimin. Kur kanë betur edhe 3 ndeshe nga përfundimi i sezonit, paka shumë janë mësuar fatet e skuadrave të kategorisë së parë. Java e 27 prodhoi shumë, Bylis është zyrtarisht në kategorinë superiore. Skuadra batëshjote në poshti Tërbunin me shifra 3-0 në Dushmuca, pas e siguroi matematikisht në gjitje në elit. Tashmë skuadra batëshjote ka një tjetër mision, titullin kampion dhe 30 milion lekë të vjetra përfituese që akordohet nga Federata Shqiptare e Futbollit. Një ndeshje që do të zgjidhej vetëm në pjesën e dytë. Fillimisht do të ishte Anthony Bey në minutën e 57, që do të shënonte pas një aksioni të bukur me qertakun. Bylis nuk do të ndalte sulme sepse do të shënonte edhe dy herë të tjera. Fillimisht me Kamara në të 80-ën minutë, ndërsa senegalezi Foll do të realizonte golin e tretë të fundit. Lushnja mund Erzenin mes tensione. Një 90 minutësh me 12 kartona të verdhë ndërprerje të shumta loje. Lushnja nisi mirë takimin kur në minutën e 13, Kolgega do të realizonte golin e avantazhit. Në të 17-ën, Mone dhe Gjemala i debatojnë dhe ka shtyrje me shtyre,
por ishin stafe që qetësuan gjithçka. Ndeshja ndërpritet disa minuta nga arbitri Doda, kur ansori Koreshi goditet nga pjesa, kur ndodheshin tifozët e Erzenit. Kryesori thërret Hidin për të qetësuar gjithçka, dhe më pas loja rinis sërish. Në pjesën e dytë lushja e mbron me fanatizëm këtë rezultat, ndërkohë që tentativat e Mehmetit dhe Raborsës për miq sjellin panik por jo rezultat. Erzeni e shekreon 5 pikë largë, po kaq pikë edhe korabi ndjekës, që në peshkopi për balla Apolonis nuk shkoj më shumë se një 0-0. Ishte një ndeshje luftuar, ajse arbitri Shabani u detyrua të nxirrte nga xhepi 9 kartona të verdhë. Marku dhe Dragoj për korabin kishin mundësit ideale për të shënuar, ndërkohë që Apolonia pret vetëm do një gabim të kundështarit. Në fraksionin e dytë, pikërisht në minutën e 69, Apolonia do të shënonte me anë të zogajt, por sinjalizimi i ansorit për pozicion jashtë loje bën që goli të jetë i pavlefshëm. Një takim që mbyllet me shifra 0-0 dhe që nuk sjell asnjë ndryshim në klasifikim. Tomori e kthen në dram ndeshjen ndaj Beslidhjes, një ndeshje që Beratasit po e fitonin me shifra 0-3, por në fund të 90 minutash tabela e rezultatit shkon në 3-3. Gjithçka do të niste në minutën e 27 kur Spahiu do të tregoj sakt në tentativën e parë të tij. Pjesa e dytë nis me Tomorin kërkues dhe në minutën e 56 në një kontakt me Sveta dhe Oshafit arbitri Maleta ja kurdon 11 metrash. Pran topi shkon Çaço i cili nuk gabon përballë portierit Kodra. Pas 10 minutash Manellari do të shënonte të tretin për Tomorin. Me shifra 0-3 u duk çdo gjë e mbyllur, por Edon Danaj do të shënonte 2 herë në minuta 69 dhe 77. Duke tronditur jo pak Beratasit. Në këtë minutë Çaço ndeshkohet me kartonin e dytë të verdhë, duke lënë Tomorin me 10 lojtar. Kur ndeshja po shkonte drejt fundit, Fetaj në minutën e 93 ja del të barazojë ndeshjen. Topi u vendos në mes të fushës për të nisur minutat e mbetura, po lojtari i Tomorit Kumani në shenjë proteste e dërgon topin jashtë vijave kufizuese me kryesorin që ndeshkon me karton të kuq dhe takimi mbyllet me shkëndija në fushë. Rikthehemi në studio dhe diskutimin do ta nisim nga fitoria e skuadrës së kryesuese 3-0 Bylës përballë Tërbunit. Shifrat tregojnë për një fitore të lehtë Beqiri. Ishte lehtë apo e bëri skuadra juaj të lehtë? Nuk ishte fitore e lehtë për shkak se ekipi Tërbunit, domethënë, është një skuadër shumë stabile, shumë serioze, vendosen shumë mirë në mbrojtje dhe them drejtën, ne patëm 2-3 raste në pjesën e parë, goditëm edhe shtyllën. Kishim, dhe me thënë, gjatë gjithë kohës kishim kontrolin e lojës, por është skuadrë shumë e ngurtë. Unë kam shumë respekt për skuadrën e Tërbunit. Nuk shënojnë shumë, por edhe shumë pak pësojnë. 18 me 15 është gole vërazhit. 18 gole atë shënuar, 15 pësuar. Besoj që pjesë e dytë, për shembull, erdhin shprejhje kualiteti më i lartë i joni në fazën sulmuese, për shkak se edhe rit kishim shumë ritëm të mira gjatë gjithë ndeshjes dhe patëm fat që herët u zhbllokua takimi, pastaj ato patën një rast ku na rrezikuan për gjatë rezultatit 1-0 dhe shfrytëzuam dy raste tjera dhe mbyllëm me rezultat të pastër 3-0 edhe pse ishte një ndeshje shumë e fortë, ne e kishim vlerësuar maksimalisht gjatë gjithë javës. Për shkak se ju e dini më mirë se unë se merreni edhe më shumë me statistika, është skuadër e cila nuk ka humbur asnjëherë me dy gola diferencë ose gjithmonë, domethënë ka qenë 12 gola ishte Bylisi dhe Tërbuni. Po. Deri në këtë përballje, të dy mbrojtjet më të mira të kampionatit. Vendosen përveç që eksperiencës brenda skuadrës. Përveç që kanë mbrojtjen e mirë, unë mendoj që edhe mbrohen në grup. Që mbrojtja u fillon që nga pjesa e sulmit dhe janë skuadër shumë cilësore, është skuadër me disa element brenda përveç lojtarëve që kanë me eksperiencë në repartin e mbrojtjes, edhe në mesfush kanë disa futbollistë të cilët din shumë mirë të luajnë me topin dhe janë skuadër që të ha probleme. Miqi, e kishe menduar që do të vinte sigurimi i elitës 3 javë për para fundit, apo e parashikoj një garë deri në javën e fundit, duke ditur si rrodhi kampionati? Që nga fillimi, do të thonë, ne unë mendoja që skuadra jonë do jetë një ndër skuadrat favorite, sikur para fillimit të kampionatit dikush të na jepte si opsion, do të thonë, 3 javë para përfundimit të sigurojmë plasmanin në superiore, normalisht që do e pranonin, por nuk ka qenë një kampionat i lehtë, ka qenë një kampionat i rëndë dhe vazhdon të jetë, besoj unë, për shkak se shumë skuadra largohen, kemi në loj play-outin, kemi në loj play-offin dhe
shumë interesa, dhe me thënë, janë akoma të pacaktuara, por unë besoj që kemi bërë një kampionat relativisht mirë, kemi pasur edhe një problemet tona ullje ngritjet në përgjithësi, por si përfundim, deri në këtë moment, besoj që kemi treguar një futbol të pëlqyeshëm, pavarësisht që edhe konkurentët që kanë qenë me ne gjatë gjithë kohës, kanë treguar edhe ata forcën e vetë. Marini, kemi komplimentuar Bylisin, pa dyshim për merit, për atë që ka arritur. Ka diçka që ndoshta duhet kritikuar tek skuadra e Beqirit, sot e ke përballë? Unë atë kritikën time ja thash para se të fillonte emisioni, ishte një pyetje kurioze, më tepër në formën e pyetjes kurioze, sepse ishte një statistikë që e kemi përmendur në emision, dhe doja t'ja bëja edhe këtu publikisht, që ta shpjegonte, ka pas një muaj skuadra e Beqirit që ka pasur rënje, dhe sidomos rënje të fortë sulmuese, ku nuk ka shënuar, sepse atë muaj në Mosgaboj ka humbur 2 ndeshje dhe ka barazuar 2, edhe neve ishim të shqetësuar për rënjen e forcës sulmuese duke parë cualitetin që kanë në repartin e sulmit. Edhe po u ngushtua diferenca. Do doja që t'ja drejtoja edhe pyetjen publikisht, ashtu që na shpjegonte çfarë ndodhi në atë moment ku nuk po shënonte Qardaku, nuk shënonin mes fushorët që kanë shënuar shpesh, nuk kanë shënuar pjesa tjetër e sulmit. Ishte thjesht rënje momentale e formës sportive të individëve apo kishte diçka që nuk shkonte mekanizmat e lojës së skuadrës? Përveç Qardaku që është një ndër krye golashënuesit e kampionatit, ne kemi futbolist tjerë që kanë shënuar shumë futbolist. Si ato të repartit mes fushës, si mbrojtësi, ka shënuar e gjithë skuadra. Unë pajtojmë, plotësisht me konstatimin e Marinit se i përket kishim një lloj ngërçi se i përket shënimit golave. Kemi fituar ca ndeshje në shtëpi, që kemi nisur shumë mirë ndeshjen, kemi dominuar, kemi pas edhe shumë raste për të mbyllur dhe ka pasur situate që edhe kemi rizikuar. Na ka shpëtuar portieri apo edhe kanë gabuar kundështarë. Unë një gjë nuk më ka shqetësuar shumë për shkak se nuk kemi qeduar shumë në aspektin e lojës dhe në aspektin e krijimit rasteve. Kemi qeduar në aspektin e finalizimit dhe shënimit dhe gjithmonë edhe çuna ua kam thënë stërvitje, kemi punuar shumë në aspektin e realizimit dhe ua kam thënë që në qofë se vazhdojmë të krijojmë kështu raste, do vi situata ku edhe do vinë golat, nuk do jetë asnjë problem. Por, dhe be thënë, në futboli edhe shumë më cilësor se ne, i nje këto periuda, dhe be thënë që kanë futbolistët, kishim edhe disa futbolistët të cilët në ato momente ishin jashtë formës, pastaj krijohet edhe një presion psikologjik, dhe me thënë, është një garë shumë e forë që gjithmonë kemi pasur Erzeni në afer, Korabi në afer dhe ca skuadra tjera, dhe me thënë, çdo gabim silte probleme dhe me thënë, më shumëti në aspektin psikologjik të futbolistët, por ka të rëndeshjet e fundit, dhe me thënë, jemi duke krijuar dhe jemi duke shënuar rastet, por unë besoj që edhe një komponentë shumë e rëndësishme, kemi ca futbolistë që janë të moshës re, repartit sulmit, shumica, dhe kur nuk e ke përvojën e duhur, ca momente kur mungon një periudh e vogël goli, pastaj bëhet gjithçka edhe më e vështirë. Por çdo futbolist dhe çdo skuadër ka edhe momente jo. Ka ato momente jo. Ndeshjen më pëlqeu diçka te kronika e ndeshjes, sepse trajneri Beqiri u tregua modest kur tha që kishin pak fatin me vete te shënimi i goleve ndaj tribunit. U mendoja që veprimi te goli i parë nuk ishte çështje fati, por ishte çështje zgjuarësie, sepse aksioni u nis le të themi me hile në thonjza, në mënyrë shumë të shpejtë dhe kapi të pavendosur. Është një element e futbolit befasia në sulm. Kapi të pavendosur mbrojtjen e tribunit që është nga ato mbrojtje që shumë mirë, aty doja dilet me Mergjyshin për të analizuar pak, është moment ku ka dhe një pretendim nga stafi i tribunit, nga drejtuesit e tribunit, për mënyrën se si është marrë faulli në fillim, e më pas për momentin e realizimit golit ku është pretenduar një pozicion jashtë loje. Ky është momenti parë, është këtu fauli, nuk kanë qënë dakord me vendimin e faulit, më pas loja e shpejt ka nisur për të ardhur të ky moment. Ka qënë një ndryhje në Mosgaboj e kapitenit Metani. Kjo
kjo ha diskutim, nuk e di për pretendimi është për pozicionin e Shlojës. Po, për pozicionin e Shlojës ka kaluar topin që ndërmbrojtësi e ka prekur Metani, por është ka edhe një interpretim në këtë situatë sepse është mundësia që ka lojtari, mund të quhet karambol apo pasim. Pra, ai po ndërhyn këtë topin dhe nuk mund të quhet si pasim. Pra, nëse ka pozicionin e Shlojës, mund të quhet edhe si pozicionin e Shlojës. Kurse nisja e aksionit besoj është e rregullt. Nuk ka asnjë ndërsa është dhënë faull, topi është ndaluar, është nisur në vendin që është bërë faulli, është e rregullt nisja e lojës. Ktu pastaj kjo han diskutim ka mundësi Metani të luajë me topin apo s'ka mundësi të luajë me topin. Nuk e di, në opinionin tim ndoshta vetmja gjë që mund diskutohet është faulli i mesit fushës sepse kontrasti nuk është aq i fortë për ta sanksionuar me një goditje dënimi. Gjithatë gjyqtari ka qenë afër. Ndoshta e ka perceptuar më shumë se ne këtu në televizion forcinë e kontrastit, kështu që por se për pjesën e golit më duket që është i qartë i rregull. Pamjet janë të qarta që çka është pikërisht nga kjo goditje dënimi akorduar nga gjyqtari, një moment i shfrytzuar mjaft mirë nga skuadra e Bylisit, e interpretuar mjaft mirë dhe në realizimin e golit të parë, golit të avantazhit. Mëgjyshi, Beqiri thotë që patëm dhe ne ato momentet e vështira, ato momentet jo. Në atë kohë ishte trajneri Korabit. Kishit besim që mund ta mbrinit Bylisin e shkëputur shumë, apo skuadra Mallakastriote kishte diferenca? Në ato momente, si shta dhe juve, sidomos pas fitores që bëm me Balçin në Peshkopi, entuziasmin skuadrë u ngrit, ishte frymë pozitive, pam që këto pas ndeshjes tonë që duan dhe një dy ndeshje tjera, nuk ishin në formë në dur, dhe pra si shta dhe jetoni vetë që çdo skuadrë ka ato momentet i jonë në kampionat, ashtu si që kishim dhe ne, dhe këto, por në qëse të përgjizohen për një gjë Balçin, jo vetëm jetoni se ka meritat e pa diskutushme, por edhe Balçin si mentalitet ose klubin, është që i kanë hyrë kampionatit me mendimin që kjo është një detyrim për të ngjitur në superiore. Pra që në fillim këto kanë qenë skuadra që kanë qenë bindur në psikologjinë e tyre, mentalitetin e tyre që do të hyjnë në superiore. E kanë pasur skuadrën gati, kanë filluar punën shpejt, kampionati i kanë hyrë, nuk e di sa fitore bën rresht në fillim. No. 9 fitore rresht, pra që aty këto e vun veton, si më thon që janë skuadra për të ngjitur në superiore dhe neve si Korab po flas tash kur isha në drejtim, më tepër jemi marrë me Erzenin, se shihim më të mundshëm për të kapur Erzenin sesa Ballçin. Edhe kështu erdhi kampionati, pastaj edhe këto kishin në periudhën e janarit patën disa lëvizje në skuadër, patën edhe ato momentet jo që i shpjegoi jetoni, por përfundimisht është një kampionat i merituar, vendi i parë edhe kjo ecuri që kanë bërë. Beqiri, çfarë ka fituar Bylisi veç sigurimit në Superligë dhe me shumë gjasa shpalljes kampionet kategorisë parë të paktën në atë moment, çfarë ka fituar tjetër? Unë do doja dhe me thonë bëj një analizë pak më të gjatë në qofse më lejoni se e përket organizimit dhe me thonë klub. Ne jemi skuadra e cila i kishim dhe me thonë si qëta dhe edhe profesori, i kishim dhe me thonë synimet shumë tjarta nga fillimi. Presidenti ka planaj dhe me thonë dhe familje e ti që mbajnë klubin, dhe me thonë ato që në fillimin e kampionatit, në mundësuan kushtet mirat punës, një fazë pregatitore shumë serioze, dhe ne që me datë 26 korik të vitit kaluar, kur filluam edhe fazën pregatitore, kishim një numër serios të futbolistëve të cilët kishin qenë në kategorinë superiore një vit më herët. Pastaj, një gjë që ishte shumë e rëndësishme për ne, për presidentin, për ekipin dhe për mua, ishte që ne kishim një grup shumë cilësor nga Unistenishi, i cili një vit më parë ishte shpallur edhe kampion. Dhe disa futbolist të Darlingjes, dhe me thonë, 2001, 2, 3 dhe 4, jepnin garancët që në komponim me futbolistët më me eksperiencë që ishin skuadër, do bënim një skuadër e cila besoj që dhe ishtë një ndër favoritet për fitimin e kampionatit dhe për plasmanin në kategorinë superiore. Dhe deri dikun të ne ja kemi arritur qëllimit, sa i përket, dhe me thanë, objektivit dhe për të dhënë minuta edhe disa futbolistëve të ri, për shkak se në qofse shikojmë statistikisht ne përveç që kemi disa futbolistë me eksperiencë, ne kemi edhe shumë futbolistë të moshës së re, të cilët janë pjesë e formacionit,
apo minimalisht janë, do me thënë, në ato 14 apo 15 futbolist të cilët kanë bajtur barën dhe gjithë kampionatit. Për shkak se unë kam bërë një analizë një ditë kështu timen personale, bazën kryesore të kampionatit, do me thënë, e mbajtën ato futbolist të cilët filluan fazën përgatitore. Se pastaj ne morëm edhe ca përforcimet të minutave të fundit në gusht, edhe një anar, por bazën kryesore, dhe me thënë, e kam pasur ato futbolistët e ri dhe ato tjerët me përvojt të cilët nisën fazën përgatitore që në ditën e parë. Presidenti Kaplane ka një kohë shumë gjatë që me drejton skuadrën e Bylisit në futbol. Sa ju ka ndihmuar ose sa ju ka shërbyer eksperienca e Kaplanajt juve si staf në këtë rrugëtim? Presidenti, ju e dini shumë mirë që është shumë kërkues, dhe me thënë, shumë kërkues dhe politikat e klubit që ne i kemi biseduar që në fillim, që kur jemi ullur për të arritur bashkëpunimin, edhe pse ne njifemi që më herët, kemi një miqësi të më hershme. Presidenti, dhe me thënë, është një person i cili edhe vetës vetë i kryon presion, sa i përket arritjes objektivave. Është një president i cili është shumë gjatë në futbolin shqiptar, si në kategorinë e parë, ashtu edhe në kategorinë superiore. Dhe, dhe me thënë, kërkesat që shpreha i, korespondon, dhe me thënë, me kërkesat që japë unë skuadrës dhe që kam ndaj vetës time. Përshkak se ne që merimi me futbol, me trajning veçanërisht, ne dim që presionin më të madhë ne ja kryojmë vetës tonë. Dhe me thënë, nuk ka nevoj dikush të na kritikoj ose të na motivoj, përshkak se trajneri ato e ka në egon e vete, dhe unë edhe në skuadrat tjera që kam qenë, gjithmonë e kam shprehur që mua nuk ka nevoj dikush të më kritikoj ose të motivoj, përshkak se unë jam kritiku më i madh i vetes time dhe i skuadrës time në momentin që skuadra nuk lozën mirë dhe në momentin që skuadra nuk ka rezultatet mirë. Duhen dhe 4 pik për të shpallur kampion. I druheni ndonjë euforie duke qenë se objektivi kryesor rikthimin në Superligë u arrit? Po të them drejtën, ne jemi akoma shumë me këmbë tokë, për shkak se objektivi kryesor joni është titulli kampion, kurse objektivi i dytë, do të thënë, gjatë rrugës është që të futemi superiore. Kështu që ne jemi shumë serioz, duhet jemi, do të thënë, me këmbë tokë. Dhe në çdo moment duhet në mënyrë shumë korrekte të analizojmë gjërat, për shkak se tre ndeshjet që i kemi të ardhshme, do të thënë, në kampionat, janë me skuadra serioze dhe janë me skuadra të cilat çdo njëra nga ato skuadra ka objektiv për diçka, lufton, do të thënë, për diçka dhe asnjëra nga ato ndeshje nuk do jetë ndeshje e lehtë. Mërgjushi, rezultoi skema e duhura. Jemi në këtë moment kampionatit. Bylisi ka siguruar pjesën e rikthimit Superligë, por ende nuk është shpallur kampion. Vetëm tre skuadra që ka rënë, ndoshta deri diku kanë dalë nga gara. Besoj që skema është e mirë. Do të thonë, të gjitha skuadrat pothuajse kanë qenë dhe janë në lojë të gjithë kampionatit për objektivat e tyre. Pra që nga Kreu, që është luftuar nga tre skuadrat më shumë, pra Bylisi, Erzeni dhe Korabi, që nga zona e play-offit për të ngjitur, që duhet 3, 4, 5, 6, por që janë përfshirë deri ke skuadra e 10, dhe pjesa tjetër që është përfshirë për të qëndruar në kategori. Pra, është një skem gjithë përfshirëse, një skem që i mban në lojë gjitha skuadrat dhe besoj që është e mirë. Dhe vitin tjetër besoj do të jetë akoma më e fortë, vetëm një gjë që e diskutuam dhe me kolegët shpar, para se në emisionit, që do të ulet pak numri i ndeshjeve për sezonin e ardhshëm, por gjithsesi është një skemë mirë që i mban të gjitha skuadrat të karikuara dhe nuk ke mundësi për të qenë për tolerancë. Marini, sa shërben për rritjen e cilësisë futbollit në kategori kjo skemë? Formula ka qenë shumë interesante. Do të ishte e udhës, sepse këtu kemi zbuluar që pjesa tjetër përsa i përket play-offit dhe play-outit është vendosur, le të themi, në sezonin vazhdim. Play-offit, por play-outit dije që katër skuadra do të ishit një kategori më poshtë. Kështu që do të ishte udhës që skuadrat kishin informacion që në fillim. Megjithatë, mendoj që kjo formulë bashkë me përfshirjen në play-offit do bëjë shumë interesante kategorinë, sepse nuk krijoi skuadrat mesit, të cilat pasi dalin nga lufta për objektivat si në
pozitivitet për të ngjitur pasojë në rënje në negativitet. Krijojmë pastaj atë, le të themi, një dhiam në thonjza ku tolerojnë apo nuk impenjojnë maksimum për pjesën e mbetur të kampionatit. Kështu që kjo formulë i përfshiu të gjitha skuadrat dhe bëri të mundur që mos kishte distancë midis atyre që pretendonin për të ngjitur lart zonës play-off dhe atyre që bien poshtë. Mendoj që është një formulë shumë interesante se të gjithë përfshirëse nga ana gjeografike, ku përfshin shumë qytete që janë kategorinë e parë, dhe do të ishte mirë që të vazhdojmë me këtë lloj formule që fund fare për zgjedhjet e skuadrat më cilësore pa u bazuar jo te ndeshmëria apo te fair play i luftës sportive. Biçir, për ta mbyllur, çfarë duhet kësaj skuadre për Super League? Çdo skuadër, do të thënë, ka nevojë për përforcime, për freskime, për, do të thënë, për të cilë futbollist cilësor. Ne mendojmë që kemi një grup të mirë futbollistëve, por dihen kërkesat për kategorinë superiore. Kategoria superiore është një ligë shumë e fuqishme, veçanërisht me 10 skuadra, për shkak se gjitha ligat që janë me 10 skuadra, do të thënë, rivaliteti është i jashtëzakonshëm. Dhe mendimi im është që duhet bëhet një analizë shumë e mirë nga ana e presidentit, i cili e ka eksperiencën e mjaftueshme në këtë aspekt, dhe besoj që do bëhet më e mira që mbylisi, do të thonë, në kampionatin e arshëm në kategorinë superiore, do të thonë, të ketë një paraqitje sa më të mirë të mundshme. Ndoshta një pyetje pak më drejt për drejt, sa përqind e kësaj skuadre mund të jetë pjesë e superiores? Unë gjithmonë, do me thënë, nuk jam shumë person i cili i dua lëvizjet në skuadrë, përshkak se asin lëvizjet, do me thënë, e tepërt nuk kryon stabilitet. Unë besoj që boshti skuadrës gjithmonë nga ekipet që futen, do me thënë, në superiore, nga kategoria e parë, duhet të mbahet futbolistët më cilësore, edhepse tek situata e ekipit të Bylisit, dhe me thonë, ndryshojnë gjërat përshkak se shumica e futbolistëve janë me kontrata afatgjate, janë futbolistë të ri, të cilët është normalisht që pretendojnë pastaj të plasohen edhe në superiore si futbolist cilësor. Mendimi im është që duhet të bëhen... Mendimi im është që... Mendimi im është që boshti i ekipit, i cili përbëhet zakonisht nga 15 16 futbolistë të cilët e kam bajtur barën e skuadrës, ato zakonisht për mua mbahen. Edhe këtë kam shprehur edhe në Maqedoni, gjithmonë kur jam pyetur, pastaj, varësisht të mundësisë së skuadrës financiare, pastaj edhe nevojave, edhe objektivave, ti ke mundësi pastaj të mbajsh 15, 16, 17, dhe cilësh edhe 7, 8 shumë cilësore dhe të bësh një skuadrë shumë cilësore. Kurse nuk është e logjikshme që të marrish dhe të largosh 20, cilësh 20, nuk ka asnjë lloj logjike, dhe se në futboll është shumë problematike kur ti ke një futbollist dy cilësore, lere më të largosh gjithë skuadra. Për shkak se futbollistët kanë nevojë që edhe të komponohen njëri me tjetrin, pastaj edhe atmosfera që krijohet është shumë e rëndësishme për një skuadër. Për shkak se ndryshimet asnjëherë nuk sjellin, ndryshimet e mëdha që janë radikale për mua nuk sjellin stabilitet. Mirë, të urojmë shumë suksese me Bylisin Beqiri. Ne do të vijojmë diskutimin për pjesën tjetër të kampionatit, për takimet e tjera. Marini, e kishe menduar fitoren e Lushnjës përballë Erzenit? Nëse ju kujtohet, ka qenë një nga ndeshjet që kemi diskutuar si ato që rrethohen, le të themi, për ndeshjet. Tani, e kishe menduar po apo jo? Për pyetja parë. Jo, kisha menduar për një ndeshje më interesante për arsyet që përmendëm rreth kaluar, sepse Erzenit i duheshin pikët për të qenë me Bylsin, por ndërkohë do të shikoja forcën e Lushnjës, që ka presionin e ndjekësve për të dalë nga situata e presionit dhe të krijuar pikë në vazhdimsi. Për mua nuk është asnjë habi që fitoi Lushnja, për mua, sepse Lushnja ka bërë një histori shumë të mirë në fazën e dytë të kampionatit. Themi nga muaji janar kur nga ndodhin ndryshimet e famshëm për cilat... Vinde pas 5 barazimeve, fitore me Burrenin dhe fitore me Erzenin. Barazime, një nga këto barazime ishte shkaku që kemi dhe trajnerin Mirgjyshi sot në studio, barazimi Lushnjës, kështu që... Kjo të tregon që Lushnja është ekipi fort. Ekipi fort, edhe barazimet janë një curi deri diku pozitive, mos harrojmë që kjo skuadë ishte përfolur si nga të skuadra që me shumë mundësi, në rrëse nuk do kështë ndërhyri, ishte një nga kandidatët kryesore për tre kategoria. Kemi qenë në këtë studio, do t'jemi realist
për të thënë vërtetat ashtu siç kanë qenë. Kështu që në këtë kontekst besoj që kjo fitore nuk ka asgjë për të çuditur. Skuadra e Lushnjës ka dhe një lloj statusi. Në kategorinë e parë është një skuadër që ka vite që i ka dhënë tonin në kategorinë e parë. Ndonjëherë mjafton edhe emri edhe fanela për të diferencën në të tilla ndeshje. Kështu që nuk do rënkriminoj asgjë, nuk do të t'i thosh asgjë skuadrës Dedes që mund ta konsideroj një ndalesë që fundit edhe pritej. Ndoshta me këtë ndalesë Erzeni mund t'i thotë lam të mirë deri diku titullin e kampion, sepse Beqiri këtu që kemi përballë nuk besoj që nuk do t'i marrë 4 pikë në 3 ndeshjet e mbetura, kam besim që nuk do zhgënjej Bylysi. Megjithatë, duhet përmendur fakti që lufta e fortë i ka dhënë tonin, dhe janë kanë qenë dy skuadra që kanë qenë ato që kanë bërë dallimin në këtë sezon. Mirëqëshi, si mundet që një skuadër të ketë kaq luhatje si Erzeni? Humbje, barazim, fitore, sërish shkon tek humbja, një skuadër që pretendon. Ndoshta Korabi mund ta kishte shfrytzuar këtë moment Erzenit. Pa tjetër, e diskutuam dhe për para dhe thamë që kjo të regon dhe njerë dhe që forcën e kampionatit dhe rivalitetin e fort dhe nevojnë që kanë skuadrat për pikës. Tjetër faza e parë dhe pranë themi faza 2 të bëhet akoma dhe ma ashpër dhe ma e fort, sepse skuadrat nuk e pranojnë më gabimin, thonjë za që nuk mund të humin do të shancët e ndeshjeve brënda, sidomos. Dhe Lushnja ka të regu që kal unë e dija që edhe pa u lujt ndeshja e Erzenit me Lushnjën, e dija që Erzeni do të kishte një përballje të fortë në Lushnjë. Dhe thoja që nuk arrin ta fitojë dot ndeshjen, qoftë në Burrel, qoftë në Lushnjë, më shumë se barazimi nuk shkon dot. Dhe në të dyja ndeshjet tregoj që ishte vërtet, do të thënë, ky fakt që e kishin, por nga ana tjetër në ato llogari që ndoshta çdo klub bën. Nga ana tjetër dhe ne nuk arritëm të shfrytëzojmë maksimalisht shanset tona, sepse po lem pjesën që isha unë, po edhe nëse Korabi do kishte fituar me ndeshjen e tij, do të ishte 3 pikë mbas Erzenit dhe do ishte shumë e hapur për tre javët e fundit të kampionatit akoma. Por gjithsesi pasi në një ndeshje direkte me pikë të barabarta del Korabi. Ishte Korabi pasi ka fituar një nga dy ndeshjet, ndërkohë tjetra ka dalë barazim. Që to gjithë njerëzit që merren me futboll e dinë që oscilacionet janë pjesë e lojës. Skuadra nuk mund të mbajë të njëjtin ritëm për 30 javë të kampionatit. Është e vështirë që ti kesh të lojtarët gjithmonë në formë, të jenë gjithmonë të kënaqur, të jenë gjithmonë të japin maksimumin, sepse kanë edhe ato njerëz, janë ka problematikat e tyre, kanë hallet e tyre dhe ka dhe ditë që nuk shkon. Ja dhe terrenet vështira, ka dhe gjërat të tjera ansore që nuk janë të gjithat lidhura me stërvitjen, me kualitetin që ke, janë dhe faktorë tjerë, pra ndaj dhe futboli është i bukur dhe është i paparashikushëm, sepse mundodhë çdo gjë në çdo ndeshje. Beqiri, çfarë do të vlerësoje tek rivali juaj i këtij kampionati, Erzeni? Rivali kryesor, pasi deri diku edhe Korabi ka qenë rivali juaj. Unë mendoj se Erzeni është një skuadër shumë cilësore, më thanë, ka futbollistë të cilët kanë qenë në kategorinë superiore me eksperiencë, por gjithashtu ka një grup futbollistësh të cilët mund t'i quajmë edhe si ekspert të kategorisë parë, për shkak se ka disa futbollistë aty brenda që shumë vite domethënë njohin shumë mirë kategorinë dhe besoj që është me merit aty ku është, domethënë ka qenë një kundërshtar jashtëzakonisht shumë i fortë për ne dhe ne e kemi vlerësuar domethënë që nga fillimi jo vetëm skuadrën e Erzenit, por gjitha skuadrat, flas për pjesën e sipër me tabelës klasifikimit, dhe në qovë se në pamje të parë duhet një garë e letë, as pak nuk është ashtu, dhe me thënë është një garë e cilë është shumë e fort në gjdo moment, dhe me thënë, kundër gjdo kundërshtari duhet me thënë, të bësh maksimumin. Ka pasur ndeshje që ne në shpi, për shembol, nuk kemi toleruar, kemi fituar thuajse të gjitha ndeshjet, dhe ka pasë situata ku skuadrat të cilët kanë dalë nga kategoria për momentin, edhe matematikisht, janë të vetme të skuadrat që e në kanë shënuar në shpi. Me thonë, gjithmonë do t'jesh sy qelë, gjithmonë do t'jesh i përqendruar gjithë 90 minutit që të marrish rezultatin. Kumbinë gara... parë keni pësuar në Peqim, për balë shkumbinit, në këte kampionat. Po, pa tjetër dhe është skuadrat e cilë është larguar për momentin
nga kategoria dhe na ka hapur domethënë punë në ndesh, në humbjen e parë. Por ka edhe skuadra të tjera të cilët janë larguar për momentin nga kategoria, por nuk janë skuadra pa cilësi. Nëse nuk i vlerësojmë në maksimum të bëjmë të hapim problem. Mirë, diskutimin ne kalojmë tek takimi mes Korapit dhe Apolonis. Barazim i heshtur. Si duket si titull marrëni? Besoj që është titull i goditur, sepse vërtet është një barazim i heshtur. Ne dhe dy skuadra që për mendimin tim janë deri diku të barabarta. Ndoshta Apolonia është më mirë në disa elemente, Korabi në disa elemente tjerë. Ndeshje luftuar, të paktën kemi parë një ndeshje që është luetur në terren të mirë, sepse terreni i mirë jep edhe favorizon skuadrat që luajnë futboll të mirë, sidomos ato që aplikojnë futboll ofensiv. Apollonia me drejt vazhdon të mbaj vendin e 4, nga i cili shpreson që përmjet rezultateve të play-offit ketë mundësinë e suksesit dhe të përballet me skuadrën që do jetë verdikti nga Superliga për të luajtur play-offin e famshëm. Gjithashtu edhe Korabi me të njëjtin synim, sepse nuk besoj që mbas këtyre ndalesave ose mbas këtyre pikëve të munguara të jetë një gjendje me kaq pak javë sa kanë ngelur, të jetë një gjendje që të arrijë Erzeni në vendin e dytë. Rëgjëshi, çfarë po ndodh me Korabin? Tjetër barazim. Nuk ka motiv tek skuadra? Ndoshta mund të jetë prishur dhe aqetësia? Do të thoja që për pas atyre që thamë që futbolli është i vështirë, çdo ndeshje, dhe për fjalët e mira për Apollonin, që është një skuadër që ka bërë mirë, sidomos në gjysmën e dytë të sezonit, do të thotë që diçka ka ndodhur, ka ndryshuar edhe në atmosferën e skuadrës. Pra, nuk janë situata të mira këto, lëvizja të Ranierit, to situata që janë krijuar në skuadër, pa kënaqësi të ndryshme që mund të jenë akumuluar. Dhe këto në formën e një tjetër shfaqen edhe në rezultate. Skuadra nuk e ka më qetësinë, shpejtësinë, cualitetin për të shkuar te goli. Dhe u bën disa ndeshje që nuk po e gjejnë dot golin për arsye të ndryshme, dhe këtu po çedon skuadra, domethënë, sepse si skuadër elementet i ka, pozitivitet ka, cualitet ka brenda skuadrës, atmosfera ka qenë e mirë. Këto menaxhimi, këto situatat e fundit kanë sjellë edhe këto stopime të Korabit. Ka patur një moment të diskutueshëm në përballjen mes Korabit dhe Apolonis, një gol i anulluar për Fierakët, një gol që ndoshta kërkonte më shumë vëmendjen e gjyqtarëve. Ky është momenti, pamjet janë të qarta, është një top i gjatë i ardhur nga mbrojtja në një dy luftim, Krasniqi me Papleka në Mosgaboj. Papleka shërben për Zogajin, i cili realizon, por asistenti sinjalizon për një pozicion jashtë loje. Marini, nëse do të bënim një krahasim me rastin e ndeshjes mes Partizanit dhe të Utës me golin e Skukës. Atëherë nuk ka dyshim që do bëjmë krahasim, sepse atje konfirmohet sistemi VAR, kurse këtu në mungesë të sistemit VAR, ajo që më çudit është afërsia e gjyqtarit kryesor, pa pasur nevojën e anësorit, që ndoshta është larg dhe nuk e shikon veprimin, po gjyqtari kryesor e shikon shumë mirë, e ka pamë shumë pastër për të verifikuar që topin e ka kaluar tek Zogaj që ndërmbrojtësi Paplekaj. Beqiri? Me që unë jam në konflikt interesi, të drejten, nuk parapëlqej asnjëherë, do të thënë, të komentoj. Jo, nuk duat komentoj asnjëherë vendimin e arbitrave, si te skuadra ime, ashtu edhe tek... Jo, këtu është gabuar, nëse do ta interpretonim. Është një rast i rregullt, nëse asistenti do të kuptonte që topin e ka dhënë mbrojtësi tek Sulmusi. Është gjithçka e rregullt. Për atë mua më pëlqen shumë, domethënë, vendosja e VAR-it në kategorinë superiore, për shkak se këto diskutime tani i mbyll. Ne njëherë shumë kemi problem me pamjet komplete, dhe me thonë nuk kemi pamje komplete që të shojmë aksionin nga fillimi deri në fund se që ndodhën fix. Këtë kemi problem shumë të madhë. Pastaj gjithmonë parapëlqej që këto që janë ekspertat të arbitrimit, dhe me thonë ato të japin verdiktin përfundimtar të Moviolës, ishte apo nuk ishte. Unë gjithmonë mundohem të ikë nga këto situata, përshkak se gjithmonë në delin fund i keq kuptuar kur je në situatë, për shembull, që je trajner i një skuadre.
se Marini, dhe me thënë, është situatë neutrale dhe ka drejtën e botës, edhe profesori në këtë moment. Shak se është... Jo, unë do doja ta kisha këtë episod në favorin tim, po tisha unë, do doja të sepse këshu është futbolli. Unë, po thash, në që me Lushin, kishe një episod kundër, që ishte një penalti e pa dhënë, ishte një gabim gjyqtarit. Po them, është në ndeshjet e ralla që në Peshkopit patën gjyqtarët kanë gabuar dhe në këtë rast kanë gabuar në favor të Korabit. Është ajo që thatë ju është drejtë, sepse edhe kryesori mund ta shikojë, por janë të rallat të gjyqtarë që marrin këto vendime, ja heqin përgjegjësinë nga vetja dhe e lejnë anësorit, por ajo është përgjegjësia e të dy gjyqtarëve, sepse topi është goditur nga papleka me kokë dhe ka shkuar një asist për Zogën. Një moment i dukshëm që ka qenë një pasimi pa plekajt për Zogajn dhe gjithçka ka qenë në rregull nëse gjyqtarët do të kishin qenë më të vëmendshëm, por goli është anulluar për një pozicion jashtë loje. E mbyllim këtu dhe diskutimin për këtë takim mes skuadrave të Korabit dhe Apolonis, por përpara se të kaloj tek Tomori, një pyetje për Mergjyshin, pasi pothuajse e mbyllë kampionatin me Korabi. Nëse nuk do të arrihet objektivi Super League, nëse skuadra nuk do të shkojë në play-off, çfarë fitoi Korabi në këtë sezon? Ka element të cilët ndoshta një skuka i dytë, në thonjza po mund të jetë një mbrojtës, një mesfushor. Tash Korabi ka element mirë. Ka element, ka bërë një skuadër të konsoliduar, një skuadër me element tekniko-taktik të mirë dhe fizik. Pra ka edhe element të, ka lojtar me eksperiencë, ka edhe lojtar të mirë. Pra ka një bosht dhe një skuadër që po të jenë ta mbajnë dhe ta për sezonin e ardhshëm, do të jenë prapë një skuadër pretendente. Pra nuk është rasti që e bëra një parantezë në fillim që ka vite Korabi që pretendon që të hyjë dhe kjo nuk është rasti, nuk është se skuadrën e bëra unë. Unë, ne jemi drejtues teknik, skuadra është e klubit, është e qytetit, neve e trajnojmë, e menaxhojmë nga një herë mirë nga një herë keq, por skuadra është aty. Dhe nëse ato do të jenë zot që këtë skuadër ta mbajnë dhe ta rregullojnë, ato do të jenë prapë një skuadër pretendente. Ajo që fitoi Korabi, them, është që Korabi ka bërë një emër të mirë në kategorinë e parë. Dhe këtë po e rregullon vit mas viti, po të bën paraqitje pozitive, dinjitoze, dhe jo rastisht lojtar nga Korabi, po është më i miri në superiore, sot po thuajse Skuka. Po ashtu aty ka dhe element shumë të mirë, duke fillu që nga portierët, që janë portierët të dysh, që për mu duhet lujnë në superiore, qoftë me Hidri, qoftë Qyrani, po ashtu Papleka, Duka, Geci, Dragoi, Taulant Marku, janë gjithë lojtar që mund të japin, mund të jenë shumë lojtar të vlefshëm dhe për kategorinë superiore. Qartë Mergjyshi me emrat, ndoshta drejtuesit e skuadrave të kategorisë superiore, por edhe Beqiri mund të peshkojnë ndonjë lojtar te Korabi për sezonin e ardhshëm. Faktë përmenda të shumë për të tjerë që gjithsesi, po nuk mund të se Raza i Joti që janë po ashtu. Por të siguroj që presidenti ka plane, ka parë edhe në këtë aspekt ndeshjet që ju keni zhvilluar përballë skuadrës së Bylisit. Marini, kalojmë pak tek ai barazim ku gjithçka u mendua në favor të skuadrës së Arbrit. Tomori kërësonte 3-0, por në fund ishte Beslidhja ajo që barazoi. Një Tomor me dy fytyra, edhe pse duhet thënë që në këto ndeshjet e fundit ka treguar një tjetër potencial, është një skuadër e cila gjithmonë ka ardhur në rritje. Barazim spektakular do toja për faktin se janë shënuar 6 gola, edhe pse ndonjëherë do duket e vështirë që një skuadër që kërëson me rezultat 3-0 të arrijet. Ndoshta te Tomori Milan do ta kujtoja, por ajo i ka ngel histori. Është një nga ndeshjet më të finale më të dhënshme në historinë e futbollit, ku Milani mendoi të fituar dhe në fund fare ai që triumfoi ishte Liverpooli. Ndoshta nuk është, le të themi, analogjia duhur, krahasimi i duhur, por megjithatë ka diçka që nuk shkon, jo, ka diçka që nuk shkon kur një skuadër që kryeson 3-0, pastaj arrihet sidomos në një arc kohor të shkurtër, sepse ajo distanca nuk është se ata shënuan 0-3 deri në minutën 20 pjesës së parë dhe kishte minuta. Gjithë diçka ka ndodhur në pjesën e dytë nga ana e Beslidhjes, që me thënë drejtën është një ekip që neve këtu e kemi përgëzuar për aspektin ofensiv. Kështu që nuk është edhe në rastësi nga ana e Beslidhjes në momentin që shënon 3 gola, ka dy nga golshnuesit më të mirë të kampionatit. Tani Redon Danaj është zbulimi i këtij kampionati, e kam pyetje drejt për drejt. Patjetër që është zbulim dhe e konsiderojnë zbulim kampionatit. Ashtu si kemi thënë edhe diku tjetër në këtë studio që drejtorët sportiv apo trajnerët apo skautët në rast se kanë nga ekipet superiore duhet të shohin jo vetëm në kategorinë superiore, por duhet të shohin shumë ndeshjet e kategorisë parë, sepse emra si Danaj apo ndonjë tjetër nga ata që përmendim Mergjyshit pak në ekipin e Korabit apo ata që ka
jetonit e skuadra vet, janë element shumë pozitiv që mund të bëjnë shumë mirë dhe brenda normalitetit të kësaj kategori superiore që me thënë drejtën e ka pak vështirësi të japi besim dhe me të rinjë. Mirë, janë dy momente diskutueshme, ka patur penalti në fillim për skuadrën e Tomorit, e më pas një penalti për skuadrën e Beslidhjes, Sergjia na mundëson, këto janë momentet, kjo është penaltia e parë në favor të skuadrës së Tomorit. Ka diskutime më rgjyshi? Ja, penaltia e pasur. Beqiri nuk për pjës, pasi do tjetë mysafir në Berat këte javë. Marini? Kontakti... Jo e pastër, po kontakti çuditshëm duket mua, sepse mbrojtësi nuk ka asnjë lloj avantazhi. Kontakti çuditshëm, jo, çuditshëm nga anë mbrojtësit, nuk ka asnjë lloj avantazhi. Nuk mund ka asnjë lloj avantazhi mbrojtësi që të bëjë një ndërhyrje për të hequr topin, dhe është aq me vonesë sa ajo ndërhyrja tim duket e çuditshme, domethënë në nivelin e naivitetit. Në këtë kuptim e kisha, kështu që nuk ka diskutim. Kalojmë tek momenti i dytë. Është ky 11 metrësh në favor të skuadrës së Beslidhjes. Ndoshta një 11 metër që solli dhe nervozizëm. Mërgjyshi? Shqip, për të qeni drejt për drejt, sepse nuk kemi të shi interes me asnjë, po nuk shof element për 11 metër. Marini? Zefi është i pari këtë topi. Nuk e dinë është 11 metër, kur unë heq topin dhe dikush rëzohet në zonë, sepse unë largoj topin. Në njerë, këtu kemi komentuar shumë vendime në kufit dhe të qesharakes, kështu që nuk është qudi që edhe kësa radhe të jemi në kufit dhe qesharakes. Është një moment, situata ka qenë tensionuar në fund, ka patur Spaiu, Renato Spaiu, një lojtari cili është ndëshkuar me karton kuq që kemi patur dhe në studio për protesta ndaj gjykimit, ndoshta mund të ketë patur ofendime, gjithsesi është komisioni i disiplinës ai që do zbardh më tej rreth kësaj situate, ishin momente të diskutueshme, ka patur në total 3 kartona të kuq kjo përballje. Këtë javë vizitoni Beratin për ballë Tomorit. Çfarë kundërshtari pret të gjesh? Ndeshje shumë e fortë, domethënë, për shkak se un kam respekt të veçantë për ekipin e Tomorit, mënyrën se si luajnë futboll, kanë lojtar shumë eksperiencë, janë skuadër e cila luajnë bukur futboll. Un i kam ndjekur ca ndeshje, domethënë, por asnjë ndeshje nuk është e lehtë tani në këtë kategori. Veçanërisht kanë një fort sulmues ato që në çdo moment, domethënë, të krijojnë probleme sa i përket lojës. Edhe përkundër asaj ne edhe kemi luajtur më shumë se gjithë skuadrat tjera, domethënë me ekipin e Tomorit kemi pasur edhe 3 ndeshje miqësore, pastaj kemi luajtur edhe kampionat dhe kam shumë informacion, domethënë, për ekipin e Tomorit si skuadër. Për shkak se rezultati i fundit ishte ndoshta ka qenë edhe një tolerim i vogël nga ana e tyre, për shkak se më shumë se 60 ca minuta, domethënë, kanë pasur 3 gola diferencë, por futbolli pikërisht është i bukur se ndodhin edhe gjëra të papritur, paparashikuesh. Mirë, e mbyllim diskutimin këtu për skuadrat e kreut, momenti për të parë rezultatet, golat dhe gjithçka ka ndodhur tek takimet e tjera. Do të çojmë barazimin e Besës me Butrindi, fitoren e Pogradecit përballë Shkumbinit, gjithashtu do të çojmë dhe fitoren e Turbinës, një fitore e rëndësishme përballë Maliqit, por nuk mungon edhe fitoria e Borelit përballë Vorës. Ndjekim Erkan Çudrën dhe kthehemi për diskutuar për pjesën e fundit. Në javën e 27 të kategorisë së parë, Burrili merr një fitore të rëndësishme për Ballvorës. Skuadra matiane fiton me shifrat 1-0 dhe mban gjatë shpresat për të arritur vendin e 6, pozicion që do të çon në play-off. Pas 60 sekondash lojë, Olivera do të shënonte për Burrilin. Futbollisti brazilian merr një top nga stafa dhe çon skuadrën në avantazh. Goli shpejt ronditi shpresat e Vorës që e kishin të vështirë të organizoheshin. Burrili thjesht administroi ndeshjen në minutat e mbetura, duke parë që kundërshtari nuk bëri rezistencë. Humbja në Burrele çon Vorën zyrtarisht në një kategori më poshtë. Nuk ka fitues në takimin Besa Butrinti. Takimi zhvilluar në Luz përfundoi me shifrat 1-1. Një rezultat që nuk i bën punë Kavajasve për të arritur 6 vendet e para, por për skuadrën Sarandjote mund të konsiderohet një pikë shpresë, duke parë që po lufton fort për mbijetesën. Një pjesë e parë që nuk do të prodhonte asnjë gol, pavarësisht rasteve nga të dyja skuadrat. Në fraksionin e dytë Butrinti mbrohet mirë dhe vetëm pret të kap në gabim kundërshtarin. Në minutën e 77, Jaupaj do të kalonte në avantazh skuadrën Sarandjote. Realizimi bëri me krah Butrintin dhe kur u duk se çdo gjë do të mbaronte në favorin e tyre, meqenëse në të 89-ën do të barazonte takimin.
Turbina fiton ndaj Maliqit në Cerik me shifrat 1-0 dhe i largohet disi zonës së ftohtë të klasifikimit. Goli vetëm do të shënohej nga Vidal në minutën e 27. Miq kërkuan të barazonin me Reshdën në të 36-ën, por pa sukses. Në pjesën e dytë Maliqi vazhdon sulmet, por pa mundur të ishin konkret. Gjithçka mbyllet me fitoren e Turbinës që ka shpresa për të dalë nga zona play-out. Po Gradeci argëtohet me shkumbinin e vendit të fundit. Skuadra liqenore fiton me shifrat 6-0, da një ekipi që prej javësh konsideruaj e rënë në kategorinë e dytë. Por për të rezultatet, ajo që friksoi më tepër, ishte gjendja e portierit të Po Gradecit Ergis Aliu, i cili në minutën e 17 u dëmtua rënë. Një prej lojtarëve të shkumbinit në inerci e sipër, godet portierin në kokë. Duhet ndërhyrja e stafit mjekësor për t'i dhënë ndihmën e shpejtë portierit, e për disa minuta kishte frikë. Megjithatë, gjendja e 19 vjeçarit u normalizua dhe të gjithë u ndjen të çliruar. Sa i përket takimit, toplari në minutën e 18 do të shënonte golin e parë, ndërsa pas 5 minutash Vjera do të dyfishonte shifrat. Takimi u duk thuaj se i mbyllur kur Kasa do të realizonte 2 herë në minuta 35 dhe 45. Në fraksionin e 2 toplari do të shënonte në minutën e 66, ndërsa në të 84-ën Abazaj do të realizonte golin e fundit të ndeshjes. Një fitore e rëndësishme që vlen për moralin e skuadrës në këto 3 javët e fundit, pasi rreziku për të qëndruar në kategorinë e parë ende nuk ka kaluar për Po Gradecin. Rikthehemi në studio, kemi ndjekur 4 takimet e tjera, do të kemi një diskutim pasi skuadrat janë larguar si Vora, Shkumbini dhe Maliqi. Ka ende shpresë për skuadrën e Butrintit. Çfarë të ka surprizuar për keq ndër këto skuadra, Mërgjushi? Më vjen keq për Vorën, sepse ishte një skuadër shumë simpatike. Kemi hasur shumë vështirësi për të fituar ndeshjen në kullim 2 në Peshkopi, por gjithsesi Vora ka qenë në gjatë fazës parë, ka qenë shumë skuadër e fortë, me lojtarë shumë të mirë brenda, ishte shumë e vështirë, duhet drejtësie shumë për ta mundur Vorën, se ka marrë rezultate pozitive, qoftë barazim që ka marrë në Shijak. Për Ballerzenit, pra ishte një skuadër dhe nuk e di pse rrëshqiti. Në një moment kampionatit gjatë këtij viti u duk bëri disa fitore dhe u duk se tjeder, mund të ishte tek skuadra që do t'ja dilin. Besoja që nuk do ta diskutonte mbi etesën, kurse pjesa tjetër besoj Maliqi dhe Peqini ka qenë problematik shumë Peqini, me edhe probleme shumë financiare dhe ato nuk e di se si kanë vazhduar të ta respektojnë garën, po ashtu Maliqi është një skuadër që është organizuar mirë, por aqë kualitet kishte, nuk është skuadër e letë, ne edhe kemi gabuar në Maliqi të fazën e parë, pra ishte një ndeshje që duhet ta fitonim, kemi qenë në avantazh 1-0 dhe me barazuar me 11 minutën e 96, që nuk i kthehem asaj, por them që Maliqi ishte në skuadër që mendoj që luftonte për mbijetesë, por nuk e arriti dot. Dhe ajo që më bën përshtypje tani në këto javë, them që pavarësisht se edhe matematikisht nuk janë më në kategori, kanë respektuar garën, edhe Maliqi edhe Vora kanë luajtur ndeshjen dinjitoze në këtë javë dhe nga kjo javë nuk jam matematikisht, pasi deri në këtë javë ishin të gjitha skuadrat matematikisht. Kanë provuar dhe shanset e tyre të fundit, domethënë, por gjithsesi tashti e kanë marrë atë rrugën dhe duhet të shohin përpara për sezonin e ardhshëm. Mirë, regjia do të mundsojë një foto për sa i përket tre javëve të mbetura, për të parë ndoshta dhe rrugën që kanë skuadrat. Këto janë takimet për javën e 28, ndoshta për skuadrat e fundit, deri diku janë takimet për skuadra si Turbina në një transfer për ballë Tërbunit, Po Gradeci në transfer për ballë Maliqit, ndërkohë që Butrinti pret Beslidhjen. Marini, si e shikon këtë garën e skuadrës 4 përsa i përket largimit, zbritjes një kategori më poshtë? Ka një ndeshje delikate faktikisht, po ta mendosh me llogaritë që mund të bëjnë skuadrat me atë që mund të analizojmë ne, që është ndeshja Butrinti-Beslidhja. Nuk besoj që Beslidhja mund t'i lejoj vetes një humbje në këtë ndeshje. Rrezikon play-outin. Sepse rrezikon play-outin. Ndërkohë që Butrinti do bëjë përpjekjet maksimale sepse është në zonë shumë të nxehtë dhe ka një afërsi, le të themi, të arritshme deri diku me Po Gradecin rival. Edhe pse Po Gradeci luan kundrejt një skuadre që tashmë është e rënë nga kategoria. Po Gradeci
shkon në sfidën për ballë Maliqit, më pas pret tribunin dhe shkon ndeshjen e fundit në Berat. Interesant është dhe Erzeni me Besën, sepse edhe Besa mund të përfshihet në garën e play-outit. Pra nëse ka ndeshje të vështira, Erzeni do të vazhdojë synimet e saj për të siguruar matematikisht ngjitjen dhe edhe Besa mund të përfshihet në sepse Lushnja besoi që ka një transfer me Vorën që them është e kalueshme për situatën që po kalon Vora dhe për situatën e Lushnjës, kështu që do të jetë këto do të jenë sfidat e kësaj jave besoj. Lushnja ka dy skuadrat e rëna, Vorën dhe në javën e fundit ka skuadrën e shkëlqyer. Është më favorizuar për të kaluar nga zona play-outit dhe mund të hyjë Butrinti, Cëriku, po ndoshta Ku kemi disa ndeshje, me thënë drejtën, që duhem par pak motivi skuadrave. Erzeni nuk besoj që 100% është i fokusuar për të kapur Bylisin, sepse tashmë është shumë vonë për të kapur Bylisin. Dhe në momentin që dikush e ndjen dhe vetë që nuk mund të kapje atë objektivin për të qenë kampion, natyrshëm mund t'i uli pak ritmet në ndeshjet caktuara. Ka dhe korabin brapa Erzeni, kështu që pavarësisht se 5 pikë, po Korabi ka dy ndeshje me Maliqin dhe me Peqinin që i ka fituar. Nuk besoj që Erzeni do t'i humbasi të tre ndeshjet. Flasim gjithmonë për motive, për një ndeshje caktuare. Çdo skuadër bën llogari, ta mbylli sa më shpejt llogarinë për Unë mendoj që fundi është më interesant, sepse përfshihen shumë skuadra. Është vërtet ajo që thotë Mirgjyshi, që edhe Besa me në një ndalesë të mundshme rrezikon shumë për përfshirje në zonën play-out. Duke parë gjendjen që kanë skuadrat, mendoni se futbolistikisht ka një skuadër e cila është më avantazhuar se të tjerat në këtë luftën? Po, nuk e di, më duket në shëndet mirë, më duket Lushnja që e shoh më pak të rrezikuar se të tjerat. Më thënë drejtën, se është skuadër që është e shëndetshme në këtë moment. Pa. Dhe duhet parë ecuria, ana psikologjike, si thosh dhe Mirgjyshi, dhe edhe rezultatet që i ka pas pozitive. Kë shikon skuadrën më të rrezikuar për t'ju bashkuar katërshës? Unë e shoh një ekuacion me shumë panjohura, të them drejtën, për shkak se ka shumë ndeshje të cilat do jenë decisive dhe që do caktojnë edhe fatet e kampionatit. Një ndër ato ndeshje, domethënë që kaloi ishte Besa Butrinti, për shkak një ndeshje që ishte drejt për drejt. Tani do të jetë Butrinti Beslidhja, domethënë janë shumë situata, domethënë të komplikuara për shkak se asnjë skuadër, jo nuk do të del nga kategoria, por asnjëra nuk do preferonte të jetë edhe në play-out. Për shkak se disa skuadra janë në play-out. Tani dikush nga këto skuadra ka fatin me vete që ndoshta luan me ndonjë skuadër e cila është matematikisht e rënë dhe aty mundësia për të fituar pikët është shumë më e madhe se sa skuadra tjera. Por për mua, domethënë të gjitha skuadrat për momentin janë lojë. Të gjitha, përveç skuadrave që matematikisht. Matematika, për shembull, një vetëm tre skuadra që kanë dalur dhe Bylisi që është futur. Gjithçka tjetër, domethënë titulli kampion, skuadra që do merr vendin e dytë dhe gjithçka tjetër për mua është akoma e hapur. Mirgjyshi, modest. Si njohës i mirë, sa mund të ndikojnë aleancat në këtë moment dhe sa faktor mund t'jenë tre skuadrat e rënda një kategori më poshtë? Nuk do të thoja për aleanca, për do të thoja këtë elementin e dytë që tre skuadra nuk kanë më objektiva dhe kjo mund të ndikojë deri diku. Dhe me një shoh funa dhe dhënë duke parë dhe nga gjendja që janë në skuadra që po kalojnë dhe nga momentet duke parë dhe ndeshjet e rradhës, një ndërmjet Pogradecit dhe Butrintit do tjetë skuadra që do të shëgjëroj të tre të rënat, besoj. Sepse, si që tha dhe Marini që Lushin e shoh me gjendjet mirë dhe psikofizike edhe ka entuziasm, ka bërë një kampionat mirë të ashti, po ashtu dhe Turbina ka bërë një ecurit mirë në gjysmën e dytë. Kështu që një ndër mjetëtyre dy skuadrave do të jetë ajo që do të jetë skuadra e katërt, pastaj për play-out do të jetë po o Butrinti o Pogradeci dhe nuk dua që të jetë Besa, por them mund të jetë Turbina. Mirë, kemi ardhur në fund të emisionit të sotëm. Unë falenderoj Eton Beqirin dhe juroj shumë suksese me Bylisin në objektivin e titullit kampion. Faleminderit dhe edhe juve ju dëshiroj punë të mbarë.
Faleminderit. Faleminderit Artan Mërgjyshi, ka folur pikërisht për largimin nga skuadra e Korabit, por edhe në tërsi për të gjithë kampionatin. Falenderoj Elton Marinin, specialistin në studios tonë. Kemi diskutuar gjithçka për javën e 27 kategorisë së parë, ku kanë dalë disa verdikte të skuadrave. Ndërkohë që në javët në vijim janë edhe 3 javë deri nga mbyllja e këtij kampionati për të përcaktuar përfundimisht skuadrat që largohen, skuadrat e play-outit, skuadrat e play-offit, por edhe skuadrën që i bashkohet Bylisit për të ngjitur në kategorinë superiore. Miq, ju kujtoj në orën 20:40 gjithçka ka ndodhur në biznes superiore në këtë javë në rubrikën sportive në drejtimin e koleges Yger Tasako. Bashkë shihemi të hënën e ardhshme. Shikim të këndshëm. Thank you.